Po ma linda në teren, si që shprejhe mun, ose më thonë në tatami në ato dyshek të gjudës, ajo din të regoj shumë, sepse potenciali i saj si sportiste ka qenë një zakonisht i madhë, por puna e trenerit është me shumë katror, që duhet me e përba një mozaik të tanë, edhe ka komponenda që duhet ma linda ende me i përmirësu, për me mujt me zhvillu punën pa ndihmën time, nuk është letë, ka shumë komponenda cilat janë shumë individuale, cilat janë shumë personale dhe me cilat duhet me punu. Për andaj, po mendoj që është në rrugë të mirë, por që dënë shumë kohë edhe shumë përkushtim, kjo zdiskutohet. Prej garave tash, gjitha garat kanë qenë garat mëdha. Në i moment, kështu që akoma kur e kujtojnë, akoma të ngjallë emocione? Po, gjërat olimpike në Rio kanë qenë shumë të veçanta, e këmë potencu, jo shumë herë, por e këmë potencu disa herë që në Rio pas fitores në finalet majlindes, do më dhonë për një orë ose dy, unë këmë qenë, me thonë, off, edhe nuk e di faktikisht edhe qka ka ndodhë, si duke të këmë pasë ndo një shok në trurin tim pas ati rezultati, edhe ka qenë një momentum i veçantë, cilin e kujtoj me knaqësi, me emocion gjithmonë, por gjithsesi edhe medalet e orta tjera olimpike kanë qenë shumë të veçanta, por gjithsesi hera parë është pak më ndryshe, kështu që prej gjitha momenteve ndoshta medalja e orta e parë e arritur në Rio prej majlindes ka qenë momenti ndoshta më interesant, emocioni më i veçantë, sepse është hera parë edhe hera parë që është fitu një medalje e orta olimpike për Kosovën, por gjithsesi edhe për popullin shqiptar. A ka pas në i moment që s'ke mujt me ju përmbajt emocioneve? Po, ka pas shumë, them drejten, unë prej natyres jam impulsiv, edhe leht bin emocione si për mirë, si për keq, por e thash ma heret, gjdo medalje e orta olimpike mu më ka sjell emocion lot, diçka që nuk kom pas mundësi me i frenu, edhe po mendoj që kësha dosht çdo njeri të përjetoj diçka të tillë, sepse janë momente të veçanta, janë momente cilat tregojnë një sakrificë, një punë të madhe, pse jo medalja e parë e orta olimpike në atë mendjen time gjithmonë ka jep diçka që populli ynë ka meritu lirinë, populli ynë ka meritu pavarësinë, shumë shokë të mi kanë humbë jetën gjatë luftës. Gjitha ato në që ato momente më kanë bërë mundi pak ma sentimental, ma emocional, edhe pse baba imi ndjerë tashme pas lojrave olimpike në 2016, ka qenë shumë kritik ndaj me, sepse si pas ti burat nuk duhet me qajtë, po unë i këmë thonë që këto e në momente pak ma ndryshet, cilat aj si ka përjetu edhe thash këto dush me ditë qëfar momenti, qëfar përjetimi është, shu që ka ndodhë, shpesht jem emocional edhe nuk është që jam pishman për diçka tilë, sepse ato jënë lëtë gëzimit, sakrificës, diçka që e thashtë edhe majrët kësha deshë gjithë kush me i përjetu. Lëtë suksese.